Leka një fitore me përmbysje. Ha, ishte një ndeshje kontrollë çibome me ekipin e Mitrovic. Gjatë që kjo ndeshje në shërben të dy ekipeve, edhe ne që jemi në përkup dhe në fazën përgjigjore ekipit Mitrovic, edhe të them drejtën ishte një ndeshje që vajzat i kryen ato detyrat me gjithë mungesat që kishim në fushën lojë, sepse për arsye të dëmtimesh nuk duheshim me rreziku vajzat që kishim të dëmtuame, por vajzat tjera që ishin i përgjigjen mirë lojës, faktikisht ishte një ndeshje luftuame, një ndeshje që kishte dëshirë më e pa, një ndeshje premendi bukur. Gjithë këto kemi pësuar dy gola që kanë luftuar ndosë zakonisht ndeshjet e bazës. Po ishin dy momente më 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 thanë jo të vëmendshme pjesa e mbrojtjes dhe era bani punën e vet dhe i pësuan ato dy gola, por kjo është mom është që vlen për vlerësu është reagimi i vajzave që i bane mas pështimit dy golave mundune edhe e këthyne rezultatin fillën 3-2. Ne nuk në ashtë nuk në vlen fort si rezultat, por në vlet i thjesht si në eshje. 3 golat me Gjidoqit, të zakon shpja. Pa diskutim, aja është lojtarja më mirë Shqipni dhe jo në kod ka fitu dhe topin orë dhe kucin orë që vlerët i me Gjidihen. Faleminderit. Faleminderit për josh.